Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot ju kam sjell 6 receta për syfyr dhe për çdo recetë nuk ju duhen më shumë se 10 minuta për t'i përgatitur. Për këto receta ju duhen shumë pak përbërës dhe jam e sigurt që të gjithë këto përbërës që unë do përdor në video ju i keni në shtëpinë tuaj. Le të nisim me recetat. Së pari do të përgatisim një fergese me speca dhe gjize. Pasi të keni skuqur specat, aq sa ato kanë ndryruar pak ngjyrë, në tigan do shtojmë edhe hudhrën. Mjafton një thelpi hudhre sa për aromë ose maksimumi 2 thelpinj. Megjithatë, përdorimi i hudhrës është sipas dëshirës dhe shijeve tuaja. Pasi e lëm hudhrën të lëshojë aromën e saj në tigan, tek speca do shtojmë edhe gjizën. Gjizën do e lëm të gatuhet për 1 ose 2 minuta bashkë me specat në një zjarr mesatar. Tani do të përgatisim disa pancake të kripur me perime. Ju duhen speci gririmët, pak djath kackavall i gririmët, sallam i gririmët, krip, Perberesit, një filxhan qumesht, një lugë çaj me baking powder dhe 4 lugë miell. I përzim së bashku dhe hedhim nga pak nga masa në tigan, ndërkohë që tigani është i nxehur dhe i kemi spërkatur me pak vaj. Pjekjen e bëjmë në nxehtësi mesatare. Pasi janë pjekur mirë nga të dy krahët, i heqim dhe i kemi gati. Receta e radhës janë pancake. Për pancake-ët do përdorim 2 lugë gjalp të shkrir, 7 lugë gjelle me miell ose një gotë mesatare me miell, 200 ml qumesht të ngrohtë, një vezë, një lugë gjelle me baking powder, pra pluhur fryrës për pjekje dhe sheqer sipas dëshirës. Në një tas qelçi do hedhim gjalpin e shkrir dhe aty do të shtojmë edhe vezën. Sigurisht që do shtojmë edhe sheqerin, por që unë këtë pjesë nuk e kam filmuar dot. Por sigurisht që ju duhet ta dini që këto pancake janë bërë me 4 lugë gjelle me sheqer, por ju i hidhni sipas shijeve që keni. Pasi i rrahim mirë gjalpin me vezën dhe sheqerin, në tas do shtojmë pjesë edhe miellin. Gjatë kohës që hedhim miellin në tas do shtojmë edhe pluhurin për pjekje, pra baking powder. Nëse nuk keni baking powder, mund të përdorni edhe një çerek lugë çaji me sodë buke. Gjithashtu në tas do shtojmë edhe qumeshtin, i cili duhet që të jetë i ngrohtë. Qumeshtin dhe miellin i shtojmë pak nga pak dhe në këtë mënyrë do mund të kontrollojmë edhe trashësinë e masës që na duhet për pancake-ët. Harroni që në fund masa për të bërë pancake-ët nuk duhet të jetë as shumë e hollë dhe as shumë e trash, por duhet të jetë me trashësi mesatare, siç do shikoni edhe në video. Pasi kene përgatitur masën e pancake-ve, ashtu siç na duhet, në zjarr do vendosim një tigan që nuk ngjit dhe aty do të pjekim një nga një pancake-ët. Mirë është që pjekjen ta bëni në zjarr mesatar. Pasi e hedhim masën e pancake-ut në tigan, e lëm të piqet nga njëri krah. Dhe kur shikoni që në pjesën e sipërme nisin dhe shfaqen disa bulza të vogla, në këtë moment e kthejmë pancake-un në anën tjetër dhe do lëm që të piqet edhe në këtë krah.
Receta tjetër që do të përgatisim është një fergese me vezë dhe perime. Unë kam përdorur 3 kokra patate mesatare, 3 kokra vezë ose 2 vezë të mëdha, pak spinaq, sallam pule, disa domate të vogla ose një domate të madhe, 4 ose 5 copë kërpudha, 100 gram mish të grirë, një kokur qep, gjysëm speci edhe një thelpi hudhër, si dhe një qep jeshile. Pasi kemi prerë perimet, në një tigan kam shtuar pak gjalp dhe aty kam hedhur patatet e prera në kubik të vegjël. U kam shtuar pak piper të kuq dhe piper të zi, si edhe pak rigon dhe i kam lënë në zjarr mesatar për 2-3 minuta. Pasi mishi nis që të ndryshojë ngjyrë, do të shtojmë edhe kërpudhat, domatet e prera dhe qepën e njom dhe do t'i lëmë që të gatuhen për 2 minuta me zjarr të ngadaltë që të mos diqen. Në fund fare do shtojmë edhe spinaqin dhe kur spinaqi është zbutur, do të shtojmë edhe vezët duke u ruajtur formën e tyre. Tani do të përgatisim një recetë me spinaq, për të cilën na duhen 3-4 lugë gjelle me miell, 2 lugë gjelle me spinaq të grirë, piper i zi dhe krip, 1 lugë gjelle me vaj ulliri, gjysmë lugë me baking powder dhe i përzijmë të gjithë përbërësit si në video. Masa duhet që t'jetë as shumë e hollë dhe as shumë e trash. Në një tigan që nuk ngjit, hedhim pak nga masa dhe e pjekim në nxehtësi mesatare. Gjatë pjekjes i spërkasim me pak vaj sipër dhe kështu veprojmë derisa petët piqen nga të dyja anët. Po të doni mund t'i mbushni edhe me djath brenda dhe t'i piqni si në video. Kur shikoni që masa që keni hedhur në tigan ka nisur të thahet pak, i shtojmë pak djath sipër dhe e mbulojmë me lëngun me spinaq dhe e pjekim si zakonisht. Pasi piqen ato dyja krahët, në fund i heqim dhe i servirni sipas dëshirës.
Dhe në fund do përgatisim një recetë tjetër, do bëjmë bashk krepa. Mund t'i bëni të ëmbla ose të kripura dhe të shoqëroni me çfarëdo perimesh apo frutash gjatë syfyrit. Në fillim do të hedhim 2 kokra vezë në një tas qelçi të madh. Tek vezët do të shtojmë edhe 3 ose 4 lugë gjelle me sheqer. Po të doni shtoni edhe më shumë sheqer, ose nëse i doni të kripura, atëherë krepave nuk do i hidhni sheqer, por do i hidhni krip sipas dëshirës. Edhe pse i kam bërë të ëmbla, u kam hedhur krepave vetëm pak fare krip. Pasi kemi rrahur vezët me sheqerin, në tas do hedhim edhe 2 lugë gjelle me vaj dhe i trazojmë sërish. Edhe më pas do shtojmë në tas edhe 1 gotë gjysëm me qumesht. Në fillim do shtojmë vetëm 1 gotë me qumesht dhe gjysmën tjetër do e shtojmë në fund për të kontrolluar edhe trashësinë e lëngut të krepave. Dhe në fund do shtojmë edhe mielin. Në total do përdorim 8 lugë gjelle me miell dhe më pas i trazojmë mirë me një tel kuzhine në mënyrë që të mos ngelen kokriza tek lëngu i krepave. Këtë do vendosim fillimisht në zjarr një tigan që nuk ngjit. Tiganin e vendosim në zjarr mesatar. Para se të hedhim krepat që të piqen, do i luajmë fare pak me gjalp tiganin me anë të një furçe, siç e shikoni dhe në video. Por tiganin nuk do e luajmë çdo herë, por do e luajmë në çdo 2 krepa. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët, mos hezitoni t'u jepni një like recetave të mia për të më mbështetur në punën që unë bëj. Si dhe të abononi në kanalin tim dhe të shtypni zilen anash kanalit për t'u njoftuar për çdo recetë të re. Bashkë do të shihemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.